u ka rezistuar tërmeteve, gjithashtu regjimit të kaluar, por e lën harres për shëmbet. Kjo është një nga katër kishat e shpallura monument kulture në Lushnjë. Stili i saj është unik dhe gjendet vetëm në muzeqe. Janë të paktat kisha në muzeqe, të cilat kanë hajatin e bashkuar dhe brenda kanë këmbanat. Këto e bëjnë unike në llojin e tyre dhe quhen kishat të stilit muzeqar, me vlera shumë të rralla arkitektonike. E ndërtuar nga vëllezërit Cetiri në vitin 1750, me afresket murale nga tavani deri në dysheme, është ndër më të bukurat e zonës. Në të nuk është investuar që prej shekullit të 18. Çatia nuk i pengon dot rreshjet që kanë shkaktuar dëmtimet tek afresket murale. Në vitin 2002 është bërë një preventiv nga një inxhiniere, është planifikuar për 150 milion lekë të vjetra. Kur erdhëm në Monumentet e Kulturës, një drejtor drejtorie si ishte, foli që do një shumë më të madhe se kaq. Ato funde nuk e gjetur. Ato funde akoma nuk e gjetur. Monumentet e Kulturës nuk vijnë për asnjë lloj restaurimi, po edhe kishën nuk e lënë të ndërhyjë, që të bëjë një restaurim vetë kisha. Nevojitet një ndërhyrje e menjëhershme për të shpëtuar këtë pasuri. 10 shtyllat e ikonostasit dhe pjesa e fronit dhe spotit janë vjedhur në korik të 2013-ës. Nga ajo kohë, autorët nuk u kapën, por kisha vazhdon të rënohet. E njohur për stilin e saj unik, kisha Fjetja e Shënëmërisë në fshatin Bishqethëm. Në vitin 1960 u shpall monument kulture i kategorisë së parë. 7 kisha të tilla janë ndërtuar në Lushnjë rreth viteve 1700, 4 prej të cilave janë shpallur monumente trashëgimisë kulturore të vendit tonë.